Po Gradeci është larguar nga kategoria e parë, largim që është zyrtarizuar në ndeshjen e humbur disa ditë më parë me Orikumin. Largimi po Gradecarëve nga kategoria e parë duket se nuk pas ka qenë i papritur. Kjo edhe për atë sepse vetëm në 3 sezonet e fundit nga skuadra janë larguar njëri pas tjetrit jo pak, por më shumë se 17 futbollistë titular. Zyrtarët e klubit thonë se një pjesë e tyre ikën para 3 kampionatësh sepse kontratat ishin një vjeçare. Ndaj dhe për këtë ligjërisht askush nuk i mbante dot në ekip. Ka të tjerë që thonë se një pjesë e lojtarëve të larguar kërkuan kushte më të mira financiare. Kushte të cilat nuk u plotësuan dhe gjetën vend në skuadrat të tjera për të luajtur. Nga ana tjetër, kishte lojtarë të tjerë që kërkuan të rikthehen në ekipin e shtëpisë së tyre, por kushtet ekonomike që donin nuk gjetën zgjidhjen e dur, ndaj dhe ky grup lojtarësh është larguar. Po Gradeci në fund të këtij sezoni ra nga kategoria e parë në të dytën, sepse kur të ikin kaq shumë lojtarë cilësor, është e jetë vështirë të përballosh një sezon me 16 ekipe si ky i sivjetshmi. Këtë kampionat shikoje të luante tek Orabi Dragoin, për të ardhur te Manellari e Baci te Tomori, Shyti tek Ignatia, Peren në kampionatin Maqedonas, Hidri e Berberi tek Apolonia dhe Osmanllari tek Erzeni. Trajneri, lojtare futbollist po Gradecar për largimin e skuadrës nga kategoria e parë, gishtin e drejtojnë tek sektori i garave të Federatës Shqiptare të Futbollit, gjë e cila gjithnjë sipas tyre është parhaptazi në ndeshjen e humbur me Orikumin.